dhe tashmë edhe me ndryshimet në qeverin, pra me heqen e ministrit të mbrojtjes Shoigu, dhe me zëvendësimin e një ekonomisti, vihet re që tashmë Putini ka kuptuar që gara nuk është më vetëm me armë, po kemi edhe një garë ekonomike. Dhe në këtë garë ekonomike, Putini fatkeqësisht ndjehet edhe më i fuqishëm falë amullis të cilën e karakterizon sot perëndimin në lidhje me qëndrimin e saj ndaj Ukrainës. Dhe doja të shtoj edhe diçka tjetër, në lidhje me sankcionet të cilës janë vënë Rusis, perëndimi po kupton tashmë edhe zyrtarisht që më shumë po dëmtohet ajo se sa vetë Rusia. Dhe nëse vazhdon kështu, kjo në fakt nuk vjen për nga vetë sankcionet, kjo në fakt vjen për nga mungesa e leadershipit të vendeve perëndimore, të perëndimit. Pra. Nuk ka unitet. Nuk ka unitet, dhe një nga arsyet pse po mblidhet G7-a, dhe mos harrojmë edhe një fakt tjetër, në këtë G7 kemi dhe një risi e cila nuk ka ndodhur më herët, po merë pjesë edhe papa. Pa. Dhe është kjo një përpjekje që perëndimit të tregoj se është e angazhuar dhe e koordinuar me, e bashkënduar me njëre tjetërin për t'ju përgjigjur on block konflikt në Ukrajinë, kjo mbetet të shohen. Por, nga ana tjetër, edhe në aspektin ekonomik, desha të shtohet diçka që fatura e Ukrajinës, pra ndimesës që përjepet Ukrajinës me armë, me logistikë, dhe nesër për ndërtim, dhe nesër për ndërtim është një faturë të jetë e lartë, dhe mos harrojmë që perëndimi, kryesisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nivelin e ndihmave e kanë deri në një mas të caktuar, pastaj çdo gjë tjetër është e huazuar. Mos harrojmë dhe faktin që për shkak të ndihmës që Shtetet e Bashkuara të Amerikës i dhanë Anglisë në luftën e dytë botërore, Shtetet e Bashkuara i kanë çuar një faturë Anglisë për këtë ndihmë që i kanë dhënë luftën e dytë botërore, të cilën Anglia e ka paguar me këste. Dhe kësti i fundit nga Anglia është paguar në shtator të vitit 2020. Kështu që ka kohë edhe për Ukrainën për t'i kthyer të gjitha mbrapsh, por mori nga Italia 50 miliard dollar hua nga asetet e ngrira ruse, për cilat Putini sot i ka quajtur vjedhje. Një vjedhje mbetet një vjedhje, dhe për këtë perëndimi nuk do të shpëtoj pa undëshkuar. Në fakt, deri në një farë mase, Putini ka të drejtë në çkuptim. Për shkak se për sa kohë që Rusia nuk ishte në konflikt me Ukrainën, të gjithë oligarkët rus gëzonin privilegje marramendse në bankat pa. E perëndimit, kryesisht në ato të Britanisë së Madhe, ku edhe supozohet që është bërë edhe një proces i madh i larjes parave, gjithmonë mbetet hipotezë, dhe vjen një moment që ata e ndërpresin këtë marrëdhënie për shkak të një vendimi politik. Dhe Putini në fakt thotë që ju i keni gëzuar këto para të rusëve deri në një farë momenti, dhe vjen një moment tjetër i cili cilin ju i bllokoni, dhe për këtë do të përgjigjen. Megjithatë, unë jam i mendimit që Rusia vetëm në aspektin ekonomik mund të marrë vesh, pra mund të dëmtohet. Pavarësisht nëse perëndimi do ketë një organizim më të mirë të sankcioneve dhe të bëjë të qartë edhe aleancat e tij me vendet e Azis, kryesisht edhe me në pozicionin e saj lidhe edhe me Kinën, vetëm atëherë perëndimi do të arritë ketë sukses në sankcionet e saj. Dhe sankcioneve ekonomike Rusia i trembet më shumë se çdo gjë tjetër.